Shtëpia botuese Logos An Maqedoni ka shtypur para disa kohësh një përmbledhje shumë vëllimshe me shkrimet dhe përkthimet e Imam Vebi Ismailit, i cili ka qenë udhëheqës i njohur i komunitetit musliman shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Tradita shqiptare e tolerancës fetare është një dukuri tashmë proverbiale. Imam Vehbiu, përveç se njëri i fes, ishte edhe një patriot që ndihmoi për ta çuar më tej vëllazërimin mes shqiptarëve të Amerikës, pavarësisht nga besimet e ndryshme të tyre. Kolegu ynë Ilir Ekonomi bisedoi me redaktorin e shtëpisë botuese Logos A. Afrim Gashi dhe përgatiti këtë material. Imam Vebi Ismaili, i cili u nda nga jeta në vitin 2008, ishte një ndër ata klerik që i mbeti besnik traditës shqiptare për ta lidhur ngushtë besimin fetar me dashurinë për Atdheun. Ashtu si Fanoli, që përktheu liturgjinë greke në Shqip, edhe Imam Vebiu e mbajti më këmb shkrimin e Islamit në gjuhën shqipe. Ne mendojmë se vepra e Imam Vebiu Ismailit ka një rëndësi të veçantë për letrat shqipe në përgjithësi, por në islamistikën shqipe në veçanti. Për shkak se ai ka botuar koha kur ka botuar ai është shumë karakteristike për shkak të ndalimit të fesë në Shqipëri, për shkak të mungesës së botimeve të shqiptarët në Jugosllavi, kështu që në atë kohë kur ai shkruante dhe vepronte, ishte njeriu i vetëm që shkruante Islamin në gjuhën shqipe. Ajo që na dallon neve shqiptarëve nga popujt tjerë është edhe mënyra se si e praktikojmë Islamin, për shkak se të shqiptarët Islami nuk është përplasur me kulturën shqiptare, kështu që feja dhe kultura shqiptare kanë bashkëtuar me zveti. Dhe veprat e Imam Vebi Ismailit dhe vetë jeta e tij dhe veprimtaria e tij këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një indikator se Islami të shqiptarët dallon prej vendeve tjera. Sipas Zotit Gashi, Logos A zgjodhi të botojë Imam Vebi Ismailin, sepse shkrimet e tij flasin për harmoni, tolerancë dhe respekt mes shqiptarëve si komb me tre besime të ndryshme. Sidomos në historinë shqiptare do të shohësh si klerikët. Ato kanë qenë prinsë në përpjekje për të marrë lirin, qoftë katolik, qoftë musliman, qoftë ortodox. Kështu që një klerik i ndershëm nuk e trahton edhe në kur. Me përkthimet e tij të shumta, Imam Vebiu u asolli shqiptarëve Islamin në gjuhën shqipe, që ata ta kuptonin më mirë thelbin e tij. Një element i rëndësishëm i veprimtarisë së Imam Vebi Ismailit është pikërisht përkthimi i veprave nga gjuha arabe dhe nga gjuhët tjera. Kështu që ka mundësuar shqiptarëve ta kuptojnë Islamin ashtu si duhet, më mirë, më qartë, nga burime më të pastra, më të sigurta. Botuesit i kanë sjellë veprat e Imam Vebi Ismailit pa ndërhyrë në mënyrën e tij të shkruarit. Duke konsultuar edhe ekspertë të ndryshëm, ne vendosëm që gjuha të cilën do ta botojmë serin do të jetë ajo origjinalja në të cilën ai ka shkruar. Për shkak se ai ka vepra të cilat i ka shkruar para kongresit të drejshkrimit dhe dihet që ai ka ikur mjaft i ri në Egjipt dhe shumicën e veprave i ka të me të folmen shkodrane, duke dashur që të ruajmë originalitetin e tij e veprave të tij, ne i kemi lënë ato në gjuhën në të cilën ai ka shkruar. Vitet e fundit ka patur shqetësime rreth përhapjes së vehabizmit, një lloj më radikal i islamit, sidomos në Maqedoni. Zoti Gashi mendon se kjo prirje tashmë është kapërcyer. Unë mendoj se ndoshta është përthypja e tillë, por ne që jemi në Shkup, në Maqedoni jetojmë, mund t'ju themi se ajo është një pjesë shumë e shkurtër e asaj historie, mund të themi të hidhur, që e kemi të kaluar shumë shpejt dhe besoj që janë vendosur themele mjaft të mira që rrymat të tilla mos të paraqiten dhe mos të zënë vend në kulturën shqiptare. Dhe këtu një rëndësi të veçantë ka edhe veprimtaria e Imam Vebi Ismailit, për shkak se ajo veprimtari është një udhërrëfyes se cili është Islami Shqip, si shkruhet Islami Shqip, cila ka qenë tradita dhe historia e imamve dhe klerikve musliman shqiptar, dhe ne duhet t'i ndjekim ato dhe jo të binë në ndikimin e kulturave të popujve tjerë. Toleranca fetare nuk ka shembull si në Shqipëri. Si ka qenë Shqipëri për para luftës, për shembull vinte dita flamurit, hoxhallat për të lërë shkoshin xhami, pastaj në kishë, bëshin festimet. Seria e librave të Imam Vebi Ismailit është një botim luksoz që i bën nder kësaj figure të shquar atletare dhe fetare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Washington.